Tashi, në rast se do të shikosh se me cilën janë shtetet e ndryshme dhe kryeministrat e botës, pra janë me Trumpin apo me Illuminatin, po të shikosh, mjafton të shikosh prononcimin. Ja, unë po të them për shkakun që Rama kur nuk ka për të thënë që do t'i dërgojmë Kinës faturën për të na dëmshpërblyer kaq lek. Pse? Sepse Illuminati është në aleancë me Kinën. Dhe konflikti që do hapet mbas zgjedhjeve të nëntorit në detin e Kinës jugore dhe gjithë këto satelitët ushtarak të cilat gënjejnë që thonë janë për valët e antenave. Janë parë në qiell shumë satelit, pika të ndryshme. Këto janë të Elon Muskut, i cili... Janë UFO apo janë kështu satelit? Jo, janë 12.000 të synohet të idhen, të cilat do t'i rinë Kinës mbi kokë në një moment saktuar dhe janë avion ushtarak. Janë satelit, po ushtarak, të cilat mund të përdorin dhe goditjet. Edhe investigim dhe goditje. Këto janë ato me lazer, këto goditje? Po, këto janë më të fundit që kanë dalë, asë unë nuk e di se çfarë.